jam Florian Taraj, jam ka Prizreni, jam 19 vjeç. Une Mirna me Valzim. Kom vendos marë këtë reality show për mi pa eksperiencat e mia, edhe normal për me fitu çmimin e madhë. Gabimi më i madhë nga mërzia është që kom shku me jetu dikun vetë edhe i kom ra shumë pishman. Botën jashtë jam të elon jo shumë mirë, ama besoj që kur kam e dalë për këtuit kam u kënë shumë a mirë. Telefonin s'do t'ja lë askuj na heq, do t'a ndal i kret, ama do t'ja lë x personit. Nëse fitoj këtë sfidë, do me thonë, do t'a ndaj shpërblimin me familjen tem, normal se e kom picked up, edhe besoj me nda me ta, normal. Mali do t'më merë mësë shumë ti për familjen tem, për motrat, për vlaznit dhe për shoqnin teme. Jemi rikthy prapë në studio, pas klipit të ti prezentues, edhe këta ishbanor të jënë të idhonë motivim shumë, Florentet. Florent, si e sonte? Mirë, faleminderit, ju si jene. Ki emocione? Kam pak emocione. Pam që je këgja ishlirë para kamerave, nuk e na pas as njëherë kësi klipi kaq energjik. Dhe ishta me bu diqka ma interesante, bile fulla edhe me produksionin, thash po du me bu diqka ma interesante, me bo klipi normal. A ke pas najar nëj përvoj para kamerave, dishka ke marrë pjesë me nëj projekt televiziv, apo është tira e parë? Kum pas përvoj para kamerave, kum pas valzime, kum dalë, dhe me thonë para kamerave, në për klipe, e shumë tjera, normal. Vlenë të ceket që është banori më i ri najar, kështët edhe me mosh, e kujt është ideja që me ardhën këtë format? Ideja ishte e imja, se do më thonë e kumë përcjel këtë emision, do më thonë e kumë përcjel edhe It's My Love, do më thonë jom konë gjithmonë në qefër mu konë pjese juve, edhe juve ju falenderoj shumë që ma kini pranu këtë ftes, edhe besoj që do t'ja dalë. Drego, Anti dhe Dash, cilat jënë komentet për Florentin? Florentin duke djale energjike, besoj që kam i pru një frym të re në shpe, është i ri, që me majtë i natë, nuk e besoj që kam e pas të shofim, me befasoj njerëzit ka i herë, por rallë. Gjistësi me zipo pres, me pasë si të ambientohet me banorët e tjerë dhe valzimet e tia, mi pa brenda shpisë. Im dire të shumë. Dash? Edhe mu mërë diçka ma interesant, ma e veçantë, ke? Edhe shumë është i lirë, edhe pa marë parasysh se me është hera e parë që jeti në kamerë, po më përgjësi mu do këshumë djali i lirë, respekt, dhe të mishalla fitore. Falim dire të shumë. Me ndër gjithmonë që je për një garë. Në regull, falim dire të analizat, Florian duk po të mundoj ma shumë, kështë që vitë suksese dhe të pëtoj me u bu pjesë shpisë It's My Home. E për cjellim Florentin, që mi pa reagimet edhe të banorve. Jo se luj me në vëtës mua, shtë do në dalë. Shuj, shuj, që... Shtë të nëmë që i lajë. Mirë mrama. Shëndetje, si e Florente, si e Emir, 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 përshëndetje, përshëndetje, falim dhe të qëmë, përshëndetje, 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 si e, falim dhe të qëmë. Si përgallë në, Fyria, a ki stres e na gjithë kemi kur? Kom pak stres, sa është, dhe më thonë, sefte në këtë reality show. A më besa që ka më mësu me juve. Shumë shkejt në stani, bëllim. Që, vete, kërëshnikë në ratë të dyja. Kështë në stani. Më stani se si cila i kema posa në emocione, kur ke në ingjitë. Si të kryo të prajme, kema po që shumë shpejt kam më të kalu.
Kjo që mirë se ke ardhë. Faleminderit shumë. Shpresoj që kena me kalu mirë bashkë. Qaq mirë. Vezë dhe mi a fut një valzim, se të kryet prajmi edhe. Po, ja, me me. Besoj që tani, kime na i bu nëj farë koreografie këtu me bu nëj valzim, gjatë javës. A, unë ja kalon Albiosin në valzim, aja. Urna? Albios, dhe aja kalon e për valzim. Nuk e ditë ashtë. Masi që e paske përcim. E këshyrë mi ma vanë. E këshyrëm, po, mire ko, e këshyrëm, tani i vlesuja. Jo në smëj, se mba operacionë. Po dorëzohë është në mama. Dhe me thonë që të... Këtë është e momë të më më zavëtë. A ke përcjellë në stop emisionin? Po, e këm përcjellë gjithmonë, e këm përcjellë edhe It's My Lovin, edhe dhe me thonë jam konë gjithmonë marak. Mu konë pjesë këti emisioni edhe mu ka plëtsuë ndra ma e ma dhe njërë. Shala shkon mirë. I shala, falinderit. Kjo si po kaloni apo mërzitu një? Ja, me ku mërzitu. Kjo i sa erë, po vetë në njeve. Ja, falë zote. Së në lidhe pe bine. Së në lojnë në mërzitë. Së në lojnë të vetë Gregje krija pjesin. Po. The only ones, për fillimit. Po. Pse? Po, do. Po, se lojnë pjesin. Kjo po dalë sante? Po, në tash në fund. Po, lojnë në fund. Dalë të të në djetën ka. Ja, se ki njetën. Se ki njetën. Se kri, lukë ma. Në s'ki nëvej me lanë me dikosh me të përshkrivë ka që po. Sa të më japin mundësin të një biletë? Kri, a ke thonë, a ke thonë, e mëse e më ha fjallën pro. Unë e di që fari e kri. Unë e di që fari e kri. Mësëm, asim, mëse diskutëm o këtë sen. Kri. Ska shonë së dhe. Hej, ka orë një banon rriri. Nëjse. Mirë se vjenë. E pam Fiorentin, i cili filloj me bu me njëherë mua bet me banort, lidhe me shtëpin. Po. Banor? Po. Okej, eftoj Filloretën, deri në dhomën e kuqa. Filloretën, dhomën e kuqa. Ka i co flikës. Beta flikës. Që në bërgjera për kaj. Dëgjon? Po, qëta është?